Inspektori për punë të brendshme në Shkup ka ngritur kallëzim penal ndaj NSH 32 vjeçar nga Tetova. Sipas njoftimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, në Tetovë i njëjti dyshohet se ka kryer vepër penale plaçkitje. I denoncuari ka kryer veprën penale bashkë me një femër të panjohur. Sipas Ministrisë për Punë të Brendshme, më 6 qershor të vitit të kaluar, në rrugën Metodia Mitevski, rreth orës 17, personi i panjohur ka shkuar në një banesë në pretekstin se ka dërguar një shok i tij, që të gjejë një banesë me qira. Vajza ka qëndruar rreth 15 minuta dhe është larguar. Më vonë, rreth orës 23 është kthyer në banesë me arrestimin se nuk ka ku të shkojë, ndërsa tetovari ka qëndruar jashtë dhe e ka pritur. Pas një kohe, vajza e panjohur e ka hapur derën dhe ka ftuar tetovarin që të hyjë në banesë. Pasi që ka hyrë brenda i dyshuari, vajza e ka goditur pronarin e banesës dhe mendimin e tetovarit e kanë mbështjellur me batanie dhe ndërkohë tetovari ka vjedhur një pistolet të Tiotit, broving të kalibri 7.65 mm dhe para. Më pas të dy kanë lëshuar banesën. Policia më pas u ka rënë në gjurmë dhe i njëjti ka pranuar veprën. Janë marrë masa për kapjen e vajzës së panjohur që mori pjesë në këtë plaçkitje.